Rritja e çmimit të naftës dhe jo vetëm ka rikthyer vëmendjen te transporti e kurdhor, i cili për fat të keq është reduktuar ndjeshëm vitet e fundit, duke çuar në rënien drastike të numrit të udhëtarve. Aktualisht, linja e vetme që operon nga Durrësi është Durrës Elbasan dhe linja tjetër Shkodër-Laç. Shtresat në nevojë janë udhëtarët më besnik si pasojë e kostos së ulët, ndërsa shpejtësia e ulën dhe kozgjatja e udhëtimit duket se janë faktorët që i largojnë pasagjerët nga kjo zgjedhje. Janë të interesuar, ka shumë shtresa në nevojë që frekuentojnë dhe kërkojnë të putojnë me trenat të udhëtarëve dhe konkretisht ne vazhdojmë shërbim me shërbimin e transportit të udhëtarëve në segmentin Durrës Elbasan dhe Shkodër-Laç. Shkodër-Laç pra shërbim të aty udhëtarë që frekuentojnë kishën Laçit dhe Durrës Elbasan me udhëtarë të përditshëm. Dhe numri udhëtarëve, sidomos në segmentin Shkodër-Laç, gjatë tyre ditëve që i realizuar këtë lloj transporti, ka qenë goxha i ndjeshëm. Të martin që shkoj, kemi pas rreth 800 udhëtarë që kanë frekuentuar udhëtimin me tren. Ndërsa në segmentin Durrës Elbasan udhëtojnë rreth 30 udhëtarë në ditë. Shpejtësia në këtë segment kohë udhëtimit është pak e gjatë sepse edhe ky segment më ka nevojë për një rikonstruksion, gjë e cila po shikohet nga qeveria shqiptare. Janë hartuar programet, janë bërë studime civitetet, edhe këtu duhet ndërhyet dhe do ndërhyet për përmirësimin e infrastrukturës në segment edhe me tutje si që mund tjeni ndjeni, e kurdhore shqiptare ve krahas e investimeve që po bën aktualisht në segmentin Durrës Tiranë-Rinës për ta modernizuar dhe bërë sa më efektive këtë shërbim, do të investoj edhe në segmentin në Durrës Pogradec dhe me tutje pasaj nga Pogradec në të kapshtisë për ta bashkuar e kurdhore shqiptare me Greqinë në mjetë kapshtisës dhe nga linje me Macedoninë. Biletës është dyfish më i ullët se sa me transportin urban, shpret për Adrianet Ylli Shahini, drejtori sektorit të transportit pranë Hekurudhës Shqiptare. Çmimet e biletës janë të favorshëm për udhëtarët, janë gati dy herë më të lira sa çmimet që operojnë në shërbimi transportit me autobus. Ne për shembull po të marrim nga Durrësi, një shembull t'japim, çmimi i biletës nga Durrësi në Elbasan kushton 145 lekë, dhe nga Durrësi në Tiranë kushton të 70 lekë. Pra janë çmime gati më shumë se sa dy fishe në raport më të vogël se sa transporti automobilistik. Pra çmimet janë të favorshme. Pas viteve 90 e kurudha shqiptare udhkur duke u shndruar në nostalgji për udhëtarët. Një shërbim i ndalur në kohë që përveç kujtimeve aktualisht nuk mund të ofrojë asgjë tjetër. Ndërsa do duhen të vijë në zbatim projekte të njëpasnjëshme për të rikthyer shkëlqimin e humbur të kurudhës shqiptare.